Kryetaria AK-s Ramush Haradinaj tha se sheh asgjë të keqe në ftesën e LDK-s për takim për konsulta për qeveri, por tha se ai nuk ndryshon qendrim për një qeveri të udhëhequr nga opozita. Ai tha se takohet me LDK-n, PDK-n, por s'pranon të ulet në një tavolinë me vetëvendosjen. Dje kam parë qendrim në LDK, sa ajo çka mund të them me mirëpres mundësinë e konsultave, cila formulë, cili opsion tani qendrimi ndryshon. Unë angazhohem për qeveritë e opozitës, vazhdoj me mbet në këtë qendrim, ndërsa jam i hapur për konsulta me partitë parlamentare të kuvendit. Ftesa për konsult nuk ka diçka të keqe. Unë konsultohem bilateral, AK, LDK, trilaterale, PDK, nuk e shoh të keqe një ftesë për konsult për qeveri. Unë personalisht angazhohem për një qeveri të opozitës, por s'na pengon propozimi LDK-s për konsulta për opsion qeverisje në të ardhmen. A merr pjesë në takim, ku në tavolinë është vetëvendosje, u pyet Haradinaj, ndërsa u përgjigj shkurt, jo, tha ai. Ndërkohë, deputeti LDK-s Armen Zema i është tallur duke bërë pyetje nëse janë nxehur edhe sot deputetët e partive të tjera. Pak para fillimit të seancës konstitutive, Zema i ka thënë se në mëngjes të gjitha partitë po i vërsulën LDK-s, por pastaj pasdite po shqetësohen. A ishin nxehë hiç këta të partive të tjera se në mëngjes bëjnë turr mas LDK-s, mbasdite fladiten, ka thënë Zemaj.